Kur jam pjesë e ndonjë filmi. Një seriali. Dojnë me na ba me lujt, me do mos do. Po që të merrte kaq vrull menjëherë. S'ma merrte mendja, thash, kush e di, sa të ambientohemi, sa të njihemi, do ishim chill. Po më duket e ftohtë shpia, për këtë më vjen inat. Më duket sikur s'kam atë vibe-in, që uleshim gjithë në tavolinë, po hajde nesër do jemi gjithë në tavolinë, po edhe kur ulemi në tavolinë, shumë pak rrinë gjatë. Po. Çohen, ikin atë të të. Shikime, shofni, po, në energjia, vibe. Shikime, fjalë që i thonë me zë të lartë, as nuk tentojnë të kamuflohen, po. Një frikë, një difidenca. Po. Si do hymë, si do dalim nga ajo porta aty. Ka i herë shof atë derë, më kujtohet nata e parë. A kupton? Edhe... Nata e parë ishim të gjithë të pastër, puritan. Mirëmbrama Arbana, pret. A se si ndihem unë këtu, jam të çuditshëm. Filluan duke dalë shpatat pastaj. Nëse, si do qoftë, mu mungon ferma i herë. Po, po, se e kishe kështu si relax. Po, si pjesë e rutinë që më pëlqete shumë, do me thonë. Ideja, e ndisha vetin edhe të vlefshëm, më përtej muhabeteve, gjana, llakallakave, ku di unë, aty e ndisha vetin të pastër, ha. Se me kafshë të ndin vetin të pastër, e parasysh, nuk s'ka llakallaka me kafshë. Edhe Vanessa, sot u knaq aq shumë, u knaqëm të dyja te ksera. E, pra. Po. Futesh në një botë tjetër edhe s'ke të bësh fare me... Po, fiks. Ke të bësh me qenie të tjera, jo me njerëzit, me natyrën. Me qenie pure, pura, pure. Purity, si si thot. Pastra. Po. È qualcosa di puro. Nel senso... Nel senso... Ikim i flejmë. Ikim, ikim. Ikim, pa ajde të futu një çikë aty. Ti ngacmoj. Sa përtoj tani të laj ftyrën, të vesh bijama. Hajde, grua, erdhi mjalti, erdhi. Kush? Le të zgjohen. Komshije, ku po shkon? Kam i qiku në pazar.